Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu na falënderojmë, atë madhrim për ti ndihmën dhe falë kërkojmë. Salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe. Në këtë pronuncim timin nga ky kënd, dëshoj të ndaj një gëzim timin me një lajm të madh dhe të mirë. Në këtë muaj bekuar të Ramazanit, muslimant e Maqedonisë, konkretisht muslimant e Tetovës, konkretisht xhamati i xhamisë së larme ju dha një myshde e madhe, duke underu hoxha i kësaj xhamie, Molla Mahmudi, Allahu e shpërbleft me të mira në dunja në ahiret. Ky hoxh, i cili kontributin e tij e ka dhënë të vazhdueshëm edhe në kohën e komunizmit, edhe ka vazhdu edhe pas komunizmit, me modestin e tij maksimale, pa ndonjë zhurmë, pa ndonjë ndryqim të madh mediatik për kontributin dhe aktivitetin e tij. Por, kur të është mundi i sinqertë, kur të është mundi i vazhdueshëm, kur të është mundi në shërbim të fjalës Zotit, atër pa dyshim del dikush që ja dim për nderë dhe vlerëson si duhet këtë burë. Doli, organizata botnore për mësimin e Kuranit me selin e Gjidde, dhe mbreti Abdullah i mbretërisë së Arabisë Saudite, për të nderuar këtë hoqë dhe për t'ja dhënë epitetin mësuesi më i mirë i Kuranit në botë. Po, kontributi i tij i sinqertë, i cili rezultoi me daljen e më shumë se 200 hafizlerëve dhe hafizlerëve të Kuranit, ky kontribut i tij gjigant që të kemi në hafizlar në moshën 10 vjeçare, toka tona, se në Arabi është normal, të kemi hafizlar të begatshëm të mjaft që i stolisin xhamia tona me zërat e bukur të tyre, dhe normalisht e vazhdojnë sunetin e mësimit të Kuranit për mençh dhe janë kopje të gjalla të Kuranit, ky mund dhe ky kontribut të Molla Mahmud Arslanit do u dekorua që në dunja e lusim Allahun që dekorimet e Allahut që të edhe matë shumë të edhe matë bagatshme për te në jetën pas djekës në gjennet dhe në firdaus, insha Allahu Teala. Po, është një krenari për gjithë popullin tonë shqiptar, duhet të mburemi me këtë nderim dhe dekorim që ja kam bë këti burit për kontributin e ti dhe të lusim Allahun të jep shëndet dhe të jep të mira në dunja dhe në ahiret dhe normalisht Allahu që përblen edhe familjen e ti që sigurisht kujdesen dhe e shërben që të ketë kohë të lirë ai për të vazhdu këtë mision edhe pse është në mosh ai hala akoma vazhdon të nxjerr hafëzlar. Allahu i dhasht ymër dhe shëndet dhe e forcoft këtë rrugë dhe e shpërbleft me të mirat e tij në dunjë edhe në ahiret. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.